përfundimisht, kjo opozit nuk përfaqëson më një kaos popullor. Pastaj, debatet e tjera që zhvillohen në media, nëse Berisha do t'ja lëri vajzës ti partin apo dikujt tjetër, janë krejt parëndësishme. Pse? Sepse këto janë pastaj çështje të brendshme. Çështje të brendshme të cilët ky grup militantësh apo antarësh që ndjekin këtë parti, nëse duan të ndjekin një parti e cila shkon nga humbja në humbje, nga rrudhja në rrudhje, nga shpërbërja në shpërbërje, të votojnë këtë duan kryetar. Absolutisht është e drejta e tyre që thirrjet nga Osali o Hero le t'i kalojnë tek fëmijët apo tek familjarët e tjerë me brohoritje, por kjo nuk është zgjidhja. Pra, nuk është zgjidhja për misionin në cilën është krijuar kjo parti. Në qoftë se kjo parti ka si mision vetëm një kauz individuale për të hequr dorë një herë për gjithmonë nga pushteti, dhe me sa duket një herë për gjithmonë kanë hequr dorë nga pushteti, atëherë ne duhet shikojmë një garë e cila i përket pas 15 viteve mes Zahos, djalit të kryeministrit, dhe vajzës së ish kryeministrit. Po, unë nuk jam këtu për të bërë prognozën. Jo, e kuptoj, por si do të funksionoj tashmë ky grupim? Sepse ne pam zotin Saljani që për herë të parë mbas 2 vjetësh ose 1 viti më saktë u shfaq në selinë e Partisë Demokratike, mbajti aty një deklaratë, këta kam ardhur për të bashkuar sepse lideri jon është burgosur, ndërkohë që ka pasur zëra që edhe grupimi i deputetëve mbështetës të Gazbardit do të bashkohen tashmë me grupin e Rithemelimit edhe zyrtarisht jo vetëm në parlament. Si do të funksionojë? Nga ana tjetër kemi zotin Berisha që thotë do ta drejtoj vetëm unë këtë parti, askush tjetër. Lajmi i arrestimit një ish kryeministri asnjëherë nuk është i mirë. E kam thënë dhe në emisione të tjera, në këto 3 vite ky është ish kryeministri i tretë që arrestohet. Pas Bilson Ahmetit, Fatos Nanos, Sali Berishës, nëse i ndodhe Ilir Metës, i bie që ne të mbyllim një cikël që kush ka postën e kryeministrit, pas disa vitesh arrestohet. Pra, 100%